إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Falëndrimi takon vetëm Allahu të madhërishëm, salavatet mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe ata që e pasojnë me të mirë deri ditën e Kiametit. Jetojmë në një kohë e cila ka zbuluar llojet më të reja të zullumit. Andaj edhe është e nevojshme të flitet për zullumin dhe na muslimant njoftohemi me një gjase kush merr pjesë në aleancat të zullumit, kush merr pjesë me njerëzit zullumit, kush anon me zullumqart, edhe nëse është i privilegjuar me emër, edhe nofk, edhe hoxh, edhe thirrës, edhe kështu me radhë prej emrave të fesë, do të merr pjesë nga i zjarm dhe do të merr pjesë nga i dështim në sipërfaqen e tokës. Andaj vëllazër, prej zullumit që e shohim në kohën e sodit, është përkufizimi i muslimanëve me kësilloj kufi të sotshëm, përkufizimi i muslimanit me nacionalitetet e veçanta dhe burgosja e muslimanëve të mëdhej, burrave të mirë në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ndëgjohet asnjë zë. Apo me fjalë tjera, jo dyfishimi i standardeve, por shumë fishimi i standardeve të jetës të njerëzit. Andaj vëllazër, e shohim se njerëzit në kohën e sodit nuk din me jetu e një kalëp të jetës, një mënyrë të jetës. Nuk mund është mjuron fije njerëzve, nga se zulumi është tue dhe metodat dhe mënyrat e jetës janë shtue të njerëzit, dhe ftyrat janë shtue dhe standardet janë shtue. Në të kalumën ki pas dyftërsi, dhe andaj është e njofme kjo fjalë të njerëz, dyftërsia. Por sot këtë fjallë dhëtë me zhduk prej fjallorit dhe me shëndru me një fjallë tjetër që dhe me thonë shumë ftyrësia, ku njerëzit jenë bë me shumë ftyra, me shumë llojet të zulumeve, me shumë llojet të metodave që i përdorin ata, që e kemi pa vlezër dhe në mesin e muslimanve dhe në mesin e njerëzve të ullzum në thojza, në mesin e njerëzve që bartin sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë futë metodat të mafiazhëve, janë futë metodat të njerëzve të mafias. A do të ndihmohet një umet të vëllezër? Nuk është qëllimi i dersit dhe i fjalimit këtu të kritikohet dikush dhe të përçeshet. Asesi, nga se nuk gozën besimtari mu përçesh me të metat e dikujna prej njerëzve. O vëllezër, duhet pa tjetër mu ndalë në asesili prej neve, në familjen e vetë, në rrethin e vetë, ku jeton ai, në internetin e vetë, në shoqërinë e vetë. A kemi shumë standarde të jetës na? A kemi shumë standarde dhe peshore dhe sy që Allah në i ka falë? A i shohim sendet me syt e njëta, me syrin e njët? Apo i shohim me sy të ndryshëm sendet? Realiteti është kjo, vëllezër, se njerëzit në kohën e sodit jetojnë me atë anekdotë të lopa jeme dhe lopa jote. Kur ka të boje me lopën teme, me sendin tem, ndrojnë muhabetet. Kur ka të boje me tjetërin, s'ka gajle shumë. A edhe nëse është muslimana, edhe nëse është njërë që përkatsot në suneta, edhe nëse është njërë i cili drejtot kiblës e njëtë, o vëllezër, andaj Allahu subhanahu wa taala na i paskalon neve do sende që muslimani i lindjes dhe i perëndimit dhe i jugut dhe i veriut dhe gjithë musliman në botë e ka një kible, e ka një zot, e ka një dërgum Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e ka një libër të Allahut, Kur'anin. Dhe duhet ta kemi një kuptim të fesë Allahut, dhe duhet ta kemi një mësim edhe një armësim, edhe nëse nuk njihen mes vete, sikur që sot i shohim njerëzit me shumë standarde dhe shumë ftyra, që nëse dikush prej njerëzve nuk shihet me ftyrë, jo, nuk e dina kush është ai. Po musliman është ai. Ai është musliman. Andaj në historinë islame vëllazër, çdo herë i është dhënë përparësi cilësitë të njerëzisë, cilësitë të besimit, cilësitë të sendeve, e nuk i është dhënë pamjeve dhe ftyrave dhe elegancave dhe dizajneve, ndërsa jetojmë në kohën e dizajnit sot. Sot i jepet përparësi dizajnit, kamuflazhës, ngjyrave, ernave dhe sendeve të marketingut, të cilat janë rrena në shumicën e rasteve. Sendeve të marketingut e shohim mirësisht në kohën e sodit, para të mëdha
i pën vetëm marketing. Jo që sendet janë më kvalitet, ama sendet janë të para në synën e njerëzve. Koftë kjo në biznis, koftë kjo vëllezër edhe në hoxhallëk, koftë kjo edhe në pamje, edhe kështu me radhë. Andaj kujdes. Muslimani duhet të jeton në kohën e sodit, duhet të jeton në suazë të një standardi, të cilin e ka vendosur neve Allahu subhanahu wa taala. Një standard që ne ka vendosur neve Allahu subhanahu wa taala. Andaj vëllezër, jetojmë në këto ditë të sodit, nuk jetojmë në shekullin e 14, nuk jetojmë në kohën e krizatave të para. Jetojmë në këtë shekull ku pretendohet se paska lirit mendimeve, ku pretendohet se paska agjensionet veçanta që miren me drejtet e njerëzve. Jetojmë në kohën e sodit ku njerëzit thënë se du të me lullizu demokracia, që shtu thënë, ze amu, pretendojnë me rrena, edhe kështu më radhë. Mi po këto sende nuk i shohin në mesi kur njëherë. Këto drejta që i flasin, nuk i shohim kur njëherë mesi, madje e shohim atë zullumin më të keq, i cili zullum ndo njëherë një histori s'ka ndodhë kur njëherë. Kur njëherë s'ka ndodhë. Jemi dëshmitarë dhe lezër, sot në Arabinë Saudite. Allahu subhanët rasë shpejti e largoft atë në bretëri si përfaqës tokës dhe e bat i bretë. Një prej vëllezërve musliman që quhet Faris e Zahrani, Allah i liroft, që nuk dihet vëllezër a është vra, apo ku është a njëri, në Arabinë Saudite. Vetëm se aj e ka marrë në shtetësinë Arabisë Saudite dhe ka thonë në shtetësia Arabisë Saudite është në kompte mija. Para 8 viteve apo 9 e kanë marrë njërin prej haxhallarëve të njohur në Arabinë Saudite, që quhet Sefer Havali, dhe kanë dashur një shtyp kryen apo kokën e autoritetit që e ka pas. I kanë thonë, na të japë na besën tyje, Ministria e Mbrojtjes e Arabisë Saudite, ta japë na besën tyje, thirret çat person, dorëzoje se ai ka amnestion. Edhe e dorëzojnë. Dhe të nesërmen në Arabinë Saudite shkruajnë gazetat, gjithat. Sefer Havali tradhtar, jo Ministria e Mbrojtjes. Sefer Havali tradhtar i madh, që mi arzu kokën autoritetit hoxhës. E mbrapa, ndodhë, që kjo që ka ndodhë sot, thuët se është vëra ki vla, e tash në Arabinë Saudite, vetëm për që këtë gja, kadija i shtremt i Arabinë Saudite hoxhë, kadija i shtremt, atje ka gjiku me vrasje. Normal që i kanë vra, apo i kanë dënu në tërtur të madhe, i kanë shkull mjekë në kretë vëllëzër. Edhe Allahu u sjellë ma ata njerëzë, sikur që janë sjellë sot në dunja, ma ata, në ditën e gjykimit, Allahu Gjellewala, që s'ka dyshim as një besimtar për besimtarve, se në ditën e gjykimit, wa in kana mithqalu dharratin atayna biha. Allahu Gjellewala ka thonë, nëse është një grimc e vogël, atayna biha, do të bim atë grimc e vogël ditën e gjykimit. Wa kafa bina hasibin, e mjafton për robin, për njëri unë që i beson Allahu të jetë Allahu gjykatës, hasibin dhe logaritës. Mjafton me konë logaritës, ahsenul khaliqin, njëri ju, më falni, mjafton me qenë logaritës, Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili është që i ka kriju e sendet mënyrën më të mirë, mënyrën më të përsosur. E Allahu Gjellu Ala, do t'ju hakmeret të njerëzve dhe kjo është përgazim për besimtarët në kohën e sodit që ndodhin kësi lloj zullume. Kësi lloj zullume të këtij lloji në kohën e sodit. Me pas ndodh vëllazër dikun tjetër. Me pas ndodh kjo në Evropë. Me pas ndodh kjo në Amerikë. Me pas ndodh në ndonjë tjetër. Ku pas ka njerëz atje kafsh ndoshta janë. Ku jetë ka njerëz ndoshta. Atje kafsh ndoshta jetojnë, ndryshe shkon mohabeti. Ndryshe shkon mohabeti. Pra jetojmë në kohën e zullumit, vëllazër. Dijeni se zonjoni prej njerëzve i cili hesht nga këto sende, i cili më shek këto sende, i cili me të holla nga i sistem, i cili e lavdron atë sistem, i cili u je për parësia të rrë sistemeve, i cili prezenton tek hoxalart e atimin hegji, që e mbrojnë Ale Selulin, Ale Saudin, është zulum qarë vëzër. Andaj Allah u Gjellewala kër ka forë për zulumin, qatë ndikus është zulumin e jetën e njerëzve, nuk ka forë Allah u Gjellewala kër hiha në Kuran, mos u ba zulum qarë. Nuk ka fol Allahu Xhelalu në dunja, në Kur'an nuk i shohim të folën mos u bazo zullum tani, wala tarkanu. Allahu subhanahu wa taala flet për detalet e zullumit, nuk flet për zullumin. Nga se detalet e zullumit, fjetë e zullumit, degët e zullumit janë ato kryesore që janë fryte. Që kapin njerëz. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Asnjëherë mos u afro, mos ano. Pra Allahu Gjellera pas ka fol vetëm për anim, jo për diska të të, që kjo është anim? Për qka që? Ska fol për me kom pjesë e zulumit. Fete mes se komunar, e mos t'ju gëdet juve zërmi gjehenemit. Pra i gëdit ka,
zjarmi i gjehenimit, njerëzit pej dunjas, zjarmi i mendjeve të prishta, zjarmi i dështimit në jet, zjarmi i fajit, që e bartin me veti, deri në fund, i godit ka ato njerëzit të zullumit të cilët në shumicën e rasteve dijen i vëllezër, nuk është fajtori më i madh ai i cili ekzekuton këto njerëz. Nuk është fajtori më i madh ai i cili ka shkul mjekrën ti njeriu. Nga sa si njerëz kanë dunjë sa dush. Ekzistojnë nomad, beduin, njerëz të zullumit në këtë shtet të prisht. Që kur i burgosin vëllezër të musliman o vëllezër, nëse i thot dikush prej vëllezërve musliman, ki frikë Allahut, thot, ç'ke gjesh, nëse i ka frikë Allahut, unë e pres. Ç'gjesh, nëse i ka frikë Allahut, unë e pres. Ky është ai rregjim që ekziston atje, i cili është rëzhim edhe ma i kjecë se gjdo rëzhim tjetër së pari që këna pasna. I cili është rëzhim, ma i kjecë edhe se rëzhimet tjera që egzistojnë edhe mërën e Izraelit nuk ka si lojdonime që ka tje. Kjo është e sistemi i sot qëmë në kohën e sotit. Andaj Lëzër, pasi që tojnë në kohën e zulumit, besimtarit i takon që në kohën e sotit spaku t'i prejtujit me ba dua. Spaku prejtujit me autorhegj vëmendjen disa njerëzve të cilët janë autor të mitësimit me ato njerëzi, janë autor të hoxalarve të atjejt, janë lobista që lobojnë për atë vend, janë ambasador të atje vendit, në Balkan ka shumë vëllezër, ambasador të atje vendit, me të madhe i kije, të cilët janë lobista të dikuj tjetër, edhe në këtë mënyrë është sistemi i dunjasët. Vëllezër, vetëm e vetëm se pas ka thonë se gjinsijet i Ali Saud, se nacionaliteti jem si Saudian, është në kom të mija. Për të cilën gjohë s'ka zripë Allahu as ajet, as hadith, as kur gjohë heqë. E vetëm se ka qëndruë. Për ndër vëzër, e po më të arsyshme me përmendit në këtë rasë, e pak i njerëzë i përmendit sot në dunjohë ata. E lusim Allahu në gjellera që Allahu subhanëtëra të këthen në shtëpin e vetë, të shëndosh, e të mirë, e të knasë sytë e nënës vetë, të cilën nënë edhe ja kanë re policia e Arabi Saudite. Të cilën nënë edhe ja kanë re policia e Arabi Saudite. Vëzër, ki vëllar nuk kanë ndrujet, por mujna me konsideru se kanë ndrujet. Mujna me konsideru se është prej njerëzve si kur që ka qëndru Imam Ahmedi Rahimehullah në kone vetë. Pak e në kone të njerëz që kanë qëndru. Quat Faris e Zahrani, prej djetarve të Arabi Saudite, prej njerëzve të diplomun për fejnë Allahu Gjellera atje në Arabi Saudite, prej të rralve që kanë qëndru në të vërtetën që nuk kanë qëndru asë njerë, në në vjetë o vlezër, atë e vendosin vetë në burkë, në zënzane. E vendosin larkë prej njerëzve. Onën tjetër kemi hoqë tjetër që është 20 vjeqarë që quat Tuajli'i, apo një prej hoxhallarëve që ka shkujt në performet arabe që quhet Ehumen Ata Allah, vëllazër 20 vjeçar është, prej dietarëve të Arabisë Saudite. 20 vjeçar i kanë bërë sihr. Shërbimet sekrete të Saudisë i kanë bërë sihr. Nuk mjaftojnë ti me të marrë vetëm. Sihr i kanë bërë. Edhe i ngrati fol me miza. I ngrati fol me miza. E një prej hoxhallarëve që është Nasr al-Fahd, Allah i lëroftë ata, në burg e ka vërejtë se ka sihr, ka nisë me fol me miza, me milingona, edhe e ka marrë me bërë rukje. I ka bërë rukje. Edhe kanë diktu që i ka bërë rukje e kanë zirë. Andaj, lutit du me bërë, doa du me bërë për ato njerëzve vëllëzër se ato njerëzve nuk kanë mshelë për biznis. Ato njerëzve si kanë marrë, mi mshelë për ndonjë medje që e nda. Po ato njerëzve për këtë fejtë Allahu subhanu tala i pas kanë marrë, andaj du me bërë doa. Spaku me bërë doa për ato njerëzve. Që Allahu gjellala mi liru ata. Dhe kësiloj raste. Apo që quat një motër Hejla Kusair vëllëzër. Buri i ka ra shihit. E ka vrarë Arabi Saudite, vajzën e ka 8 vjeqare, jashtë e kanë lanë 3 vjetë e 8 mui është në vetëmi në burku. 3 vjetë e 8 mui, 15 vjetë e kanë dhalë, vetëm se konë thirëse, në rrugën e Allahot. Këto janë disa prej rasteve që kanë dodhë me marë, me shpjegu në Arabi Saudite, dhe me thonë këto janë nga i dhumin fejtë, një pikë prej lumit, një pikë prej detit. Ajo që kanë dodhë atje prej zulumit të matë, pa tjetër në musliman të të meditë, o lëzë. E jo si kur që i thojnë disa njerëz i kemi ndëgjue, ne i kemi halët tona këto. Vlla jem Saudian dhe Filipian dhe Indonezis, ai vlla jem është i gjakit i njëjtë. Dhe çat besim e kena. Dhe ne ka bëu Allahu xhelalu vllazni, patjetër duhet me jetu me problemet e dunjas, që më ne i rregullu Allahu xhelalu problemet e këtujt. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.